Rreshjet e dëborës kanë zbardhur mëngjesin e sotëm zonën e Llogarase, ndodhur rreth 40 km në juglindje të Vlorës, duke rikthyer përkohësisht atmosferën dimërore në një periudhë kur zakonisht dominojnë temperaturat pranverore. Pamjet tregojnë një shtresë të lehtë dëbore që ka mbuluar parkun kombëtar dhe zonat përreth, duke krijuar një kontrast të bukur me gjelbrimin e natyrës, ndërkohë rreshtet e dëborës janë rikthyer edhe në qarkullimin juglindor, kryesisht në lartësi mbi 1100-1200 metra në zonat përreth Pogradecit. Gjatë orëve të para të mëngjesit, rreshtet kanë qenë me intensitet të ulët deri në mesatar, por në disa zona malore kanë lënë gjurmë më të dukshme. Në aksin Çukës-Qaflloq, në të majtjen e Qafthanës, dëbora ka qenë më intensive gjatë natës, duke arritur trashësi të konsiderueshme dhe duke kërkuar ndërhyrjen e mjeteve borpastruese për të garantuar qarkullimin normal. Megjithatë, për shkak të temperaturave relativisht të buta gjatë ditës, një pjesë e dëborës ka arritur të shkrijë, duke reduktuar ndjeshëm praninë e saj në rrugët kryesore. Rreshtet janë regjistruar edhe në zona turistike si Dardha, Boskopoja, Boboshtica, si dhe në Leskovik dhe Ersek, ku prania e dëborës ka tërhequr vëmendjen e vizitorëve dhe turistëve të rastësishëm. Autoritetet rrugore kanë qenë në terren dhe në orat e para të mëngjesit për të monitoruar situatën dhe për të ndërhyrë aty ku ka qenë e nevojshme. Aktualisht, të gjitha akset rrugore raportohen të kalueshme pa problematika, por drejtuesve të mjeteve u bëhet thirrje të tregojnë kujdes të shtuar, sidomos gjatë orëve të para të mëngjesit dhe mbrëmjes, kur temperaturat mund të ulen dhe të krijojnë ngrica në rrugë. Sipas parashikimeve meteorologjike, rreshtet pritet të ndërpriten gradualisht gjatë ditës, ndërsa temperaturat do të ulen për këtë periudhë, duke mbajtur ende prezente ndjesinë e dimrit në zonat malore.